A unë një thënë. Po. Kur thot parës urzi, uzri mund të ndalohet. Për shembull, nëse i rrjedh hundët gjak, i rrjedhin hundët gjak edhe me tampona i zë hundët. Po. Quhet ai uzurlisht ai? Ai është uzurli veç. Ë, Ai është nëse uzurli, ai i zë hundët, ju e cekët. Po, Për çfarë nuk problemi quhet këtë jam? uzurli atëherë. Se i ndalën hundët, a me hek pamukin i rrjedhin hundët. Po, hani. E çaj është e puna, po nuk quhet uzurli atëherë. Pra, çfarë ti Ose tha? në një varë, Ai si si tham ne, Vara i rrjedh, mbush, e shtrëngon me tampon me diçka. po, E nuk i thot del gjak. ai obligohet ta bëj një gjë të tillë. Obligohet, po, Po. e cekët. Po. Apo kërkohet prej atij ta bëj. Quhet uzurli. Kur nuk kërkohet ta bëj një gjë të tillë? Kur e dëmton vetin. Kur e dëmton veten. Nëse nuk ka dëmtim, e mbushën për shembull hundën. Kështu. Po i mbushën nuk Po, i i mbushën nuk i rreth. Po i hoq pambukat i Po. ose Atëherë çka nuk konsiderohet se është uzurlie. Ai nuk ka son konsiderohet. standarde. Po.